Zoti i plotfuqishëm ka thënë: Do të mbillni 7 vjet rresht. Prodhimin që do të korni, lërini në kallim. Përveç një pakice që do t'i shërbej për të ngrënë, sepse pastaj do të vinë 7 vite të thata, të cilat do t'i harxojnë ato që keni ruajtur ju, përveç një pakice që mund të kurseni. Pastaj, pas këtyre do të vinë një vit plot shi për njerëzit, vit në të cilin ata do të shtrydhin. Faktet shkencore. Me këto vargje kuranore janë bërë dy studime shkencore. 1. Mënyra e ruajtjes së grurit në kallëzat e veta është mënyra më e mirë e mundshme. Kjo u bë nga profeti Jusuf me diturinë dhe frymëzimin e Zotit. Siç thuhet në këtë varg: Tani ne dërguam Jusufin në tokën nga ku mund t'i mësojmë atij interpretimin e ngjarjeve. Kur'an 12:21. Është e provuar historikisht që kjo mënyrë e ruajtjes nuk njihet më parë, veçanërisht nga egjiptianët e lashtë, të cilët e ruanin grurin pasi e vilnin nga kallëzat e veta. 2. Fara e grurit për mbjellje mund të ruhet deri në 15 vjet. Kjo llogari është e barazuar me faktin që u përmend në vargu kuranor më sipër. Njerëzit e faraonëve në kohën e Jusufit u këshilluan të mbjellin grur sa më shumë gjatë kohës 7 vjeçare të lulëzimit dhe të shpenzojnë grur sa më shumë gjatë kohës 7 vjeçare të thatësirës, e ndjekur nga një vit shtesë, gjithsej 15 vjet. Ulumtimet kanë treguar se kokrat e grurit e ruajnë aftësinë për të mbir deri në 15 vjet. Fakte shkencore. Ruajtja e grurit dhe drithërave të tjera në kallinjtë e vet është një mënyrë thjeshtë e ruajtjes së tyre. Ulumtuesit në Universitetin e Rabatit në Marok filluan të studionin kokrat e grurit që kishin ngelur në kallinjtë e tyre për afro 2 vjet dhe të tjerat që ishin të nxjerrë nga kalliri. Të dhëna fillestare treguan se kokrat e grurit të ruajtur në kallinjtë e tyre nuk kishin pasur asnjë ndryshim dhe ishin 100% në gjendje për të mbirë, pa marrë parasysh se kushtet e temperaturës dhe të lagështirës në magazin nuk qenë përshtatur. Shkencëtarët gjithashtu arritën në përfundimin se kokrat e grurit në kallëzat e tyre humbasin një pjesë të mirë të ujit në brendësi dhe bën më të thata se sa ato që janë vjel nga kallinjtë e tyre. Gruri i vjel nga kalliri përmban 20.3% ujë. Kjo ndikon në aftësinë e tij për të mbirë, nga që thjesht uji që përmbajnë kokrat e grurit i bën ato më të dobta, kur ballafaqohen me mykun dhe sëmbundjet e tjera. Ulumtuesit më vonë krahasuan aftësitë e rritjes midis kokrave të grurit të ruajtura në dy mënyra të ndryshme. Ata arritën në përfundimi që ato kokra të cilat ishin ruajtur në kallëzat e tyre e kishin aftësinë për të rritur më mirë se sa ato të vjela. Pasaj ata matën nivelin e proteinave dhe sheqerit. Një vit pas vjeljes nga kallëzat, vëllimi i grurit të ruajtur në magazin kishte rënë me 20% dhe pas 2 vjetësh 32%, kurse kokrat e grurit të ruajtura në kallinjtë e tyre nuk ishin humbur asnjë.